Liz Truss, Liz Sabri Truss, no, Sandiqué, due come si afro. dice? Si sa, tu Yeah. Po, mio, sì, okay, po, ho gjithsesi sentito Le tanti. Pen e ka ndryshuar disi retorikën, nuk është më aq apo jo? Si më në pikrisht, pikrisht, si pikrisht, ta nëzirë Le Pen nga e Torika, me koni të së, no, qëtës në kamionët, jepi makinës Fransë, qëmë që do bësi listrosi, listros, ha, Po, së në listras, qëtës, tërë. 2 javë, 3 javë, sa ndonjë, po. Pa, pa të dhe kemë, jo ka printuar pensione këmë është një gjithë të vjeqë. Printuar programi i bashkës është program shumë i rreps, da se me këtë që të nukuar kjo. E të rrua, për të zonë të dhe, juve që dërrua të, se dërrua e penja me e penja. Dhe në të rrast e karbonizohë në penja për zgjedhjën supreme, 2007, që është zgjedhjën presenciale. Dhe kjo më gjithë një taktikë. Po më duket dhe kjo një taktikë, do më thënë, se në rakon nuk është më përgjithë. Mirë, Bërë jam një dakord, skam Brunin, drejtë. jam dakord me këtë taktik, por i kthem prapë te analiza jote e parë, që nëse do ishte kjo taktik, nuk do duhet të ishte nxitimi në 3 javë. Pra mund të qëndrojë si analizë kjo, por ai nxitimi 3 javë nuk na hyn në asnjë ekuacion tjetër, përveç ekuacionit të parë që ti the. Sepse në këtë rast, okay, mund të ishte kjo që jep Chelsea-t Le Pen-in për ta djegur, por nuk ishte pse ta bënte kaq shpejt. Mund të lindte 2 muaj, 3 muaj, 4 muaj kohë. Sepse dhe nota e Francës së rrah ke standard në Poor's, po kompanit të mëdha, një të mëdha të, si themi neve në Shqipë, të vlerësimit financiar, ke ullin në të Francës, një që bërë gjithë partijës së politet, dhe do të bëjë shumë kursime, dhe në basë të mërkore nuk shëf më ku mund bëjë kursime, nuk ka më alternativë ekonomike, dhe të japë i peni, dhe që mbure që ka shumë, që i bitek, që është dhe që themë dhe për ramën, me Macron, me Melonin, që shtalje tyre e qëndrave të gjatë e Shqipit do jetë një, si thua është një bluff i gjatë akonshëm, të pse nuk do prodhe asgjë, të bëjmë akon me Lpenin, sepse se që premtojnë që dhe këthim brapsh imigratët, vinjen, sepse këthimi brapsh imigratët, ndësime nuk u barët nga shqiti Shqipret, barët nga shqiti nga kanë Edhe. nërë. Le Pen si puna e Meloni që thotë që hedhën 10-400.000 veta, Le Pen do të ndjen ka 4-400.000 veta. Si ndjesh? Do Okay. pas vetë do të vëj, po prapë të vjen që nuk e dikton tek të tempo kaq të shpërshpejtuar Pra kjo është ajo fshiu gjëja që nuk ka para hyrë askund para në lojën e ekuacion. lirë.